Unë këtu kam ardhur që t'i bëj një kërkesë kryeministrit ton, pasi e di që ai i gjon të gjitha. Ne nuk kërkojmë të ikësh, ne të falenderojmë për ngritjen e Shqipërisë ndër këto vite, që jam shumë e sigur që shumë të tjerë nuk do e kishin bërë dot. Këto është diçka, do me thënë, më gjo, është diçka që e ka bërë me të vërtet dhe as kush nuk mund a kishte bërë më mirë. Je i pandalëshëm dhe i paprekshëm, për ashtu si që atë unë dhe jemi shumë të tjerë. Situatën mund ta shikosh në syrin e një artisti që je. Atëherë,